Kjo protestë është thirrur për të arsyuar Edi Ramën. Të paktën kështu ka thënë zoti Berisha Mram, e kam dëgjuar me shumë vëmendje, kam dëgjuar të gjithë eksponentët e Komisionit të Themelimit, të rithemelimit, duke deklaruar her pas here se ne do të japim fund regjimit të zotit Edi Rama. Me çfarë duket, kjo protestë do të jetë një nga protestat më të dobta në historinë e pluralizmit politik shqiptar, sepse nuk ka leitmotiv. Leitmotivi i kësaj proteste është për hallet personale të zotit Sali Berisha. Është vetëm për hallet personale, ata kanë thënë të dalin për Shqipërinë, secili ka hallin e vet, bashkohemi në hallin që na bashkon. Po i marrim me radhë. Po i marrim me radhë. Than do të arsyojmë Ramën. Kanë bërë edhe protestat e tjera dhe motivi ka qenë për të arsyuar Ramën. E të nesërmen, Rama nuk është zhduar dhe ka vazhduar e njëjta histori. Historia në ka dëshmuar se gjatë këtyre protestave, që kanë filluar që nga protestat të dhunshme të deputetëve në parlament, me ekipi trajtuar dhe në këtë studio, për plasjet me flakatan, pas çdo proteste, ka patur një marveshje, një ujdi, një marveshje okulta. Pra ju thoni që kjo protest do të arri një marveshje tjetër me disë Ramës dhe Berishës? Pa diskutim. Po i marim me radhë. Marveshja për rëzimin e Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe dështimin e tij. Zëvendësimin e këtij komisioni me komisionin e dialogut, që nuk dha asnjë rezultat përveç mbylljes së listave mbajtjes së kësaj statutore, sepse kemi një beslidhje të tërkëndshme të Bermudës dhe kemi pastaj amnistinë penale që gënjeu edhe zoti Bardhi, edhe zoti Manja që tha nuk lirohet asnjë i dënuar nga QKK-ja dhe i hetuar nga SPAK-u. Kemi pastaj mandatin e zotit Berisha që Lindita Nikola, kryetaria e parlamentit, tha, mandati i zotit Berisha vazhdon, pra nuk ndërpritet. Pra nuk ka të drejtë zonja Lindita Nikola që të bëjë një interpretim kushtetues, pati qendrim të dyfisht, ndryshe mbajtën qendrim për Ametaj, ndryshe mbajtën për zotin Berisha. Ndërkohë që ne flasim për ta bërë pak interaktive dhe për qendruar, ndërkohë që ne flasim pranë protestës apo në vendin ku do të mbahet protesta, po afrohet Ilir Meta me grupin e tij. Ky bashkim. Ilir Meta... Sepse presim që Sali Berisha dalit flasin, ndërkohë Ilir Meta po afrohet... Po pra, Ilir Meta po afrohet para kryeministrisë, po afrohet tek vrasjet e 4 njerëzve të 21 janarit, që për shkakun e blokut Metës, u vran, 4 qytetarë të pafajshëm, dhe për cilën që është rihapur tani. Dhe të kemi gjëra shumë interesante në vazhdim. Kështu që zoti Meta tani është në aleancë me zotin Berisha dhe ata kanë bërë aleancën bashkë me zotin Rama. Zoti Berisha flirton me Ramën, flirton dhe me Metën. Tani ti marrim me radhë se më ndërpreve interpretimin. Po. Pra amnistinë penale, komisionin e reformës, me komisionin Xhafa. Prandaj kanë ardhur disa prokurorë të Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe disa gjyqtarë. Sepse komisioni Xhafa këtë qëllim ka goditjen e SPAK-ut e GJKK-s. E konkretisht, ata kanë hallën në 248, pra të shpërdrimit detyrës për t'ia hequr SPAK-ut dhe GJKK-s dhe për t'ia hequr, domethënë si, dhe për të ndihmuar zyrtarët e vet. Pas kësaj, kemi dhimën që i bënë Sali Berishës për mandatin, që i thash pak më sipër. Tani gjithë përpjekja ishte për ta liruar zotin Berisha dhe për ta përdorë zoti Rama dhe së bashku me Berishën për t'ja mësysh SPAK-ut. Pse po them SPAK-ut? Sepse, si pas informacioneve që i kam, zoti Rama i ka shkuar një fletë thirje nga SPAK-u, që gjerë me datë 25 korik, i kërkon ta marrë në pyqje si person që ka dini për disa dosje, prokurorin që do ta hetojë zotin Rama, do të ketë një shoqërues me vete, një përfaqësues të FBI-s. Dhe e bëra këtë panoramë për të thënë që pas çdo proteste, të protestat e bashkisë, Dizikoma, të protestat të parlament, ka një ujdi. Dhe dejtë ujdi a fundit, palati 65 kaç. I Shkëlqim Bashir, Tortaku të Shkëlqim Berish. Kjo është protesta pra e sotme. Ky është rezultati. Populli tash e din që duhet që nuk mund të arrëzojë Ramën, ai që po e mban në këmbë Ramën. Pra ju po thoni që kjo protestë nuk ka moral, zoti Aklaj? Pa asnjë moral, është protest anti-SPAK. Është protest anti-SPAK? Anti-SPAK. Është protest anti-SPAK, presion ndaj drejtësisë. Ata kanë thritur edhe për protesta, kanë thritur për Ilir Beqin. Thonë kemi thritur për Po pra. Çfarë ndodh? Tani ata, në shëndetësi, ata duhet bëjnë, ata duhet bëjnë një, duhet persona të tjerë që Arben Ahmeta inceratorët, ata duhet bëjnë një bluzë free.
tani kanë Free Berisha, Free Rama, Free Ametaj, Free Manastërliu, Free Quqi. Quqi ka përfundu të skrapja, këtë gjurë për Quqit. Jo, se kam gjurë. Quqi në kanë thirë për skrapë në bratë. Dhe të gjithë, i gjithë të kanë Shqipërmundës dhe përfundojnë në skrapë. Për skrapë. Sepse të gjitha këto marrëveshje të pamoralshme në kurrizën e demokratëve nuk mund të kenë rezultat. Tani populli ka kuptuar, zotëri, që këto protesta janë për të fshehur qëllimin e vërtet të protestës. Protesta është për hallin e Sali Berishës. Sot protesta kishte qëllim për Sali Berishën. Kishte pas marrjes së vulës, kishte qëllimin e marrjes së vulave të tjera. Pra sepse Berisha donte. Po çvula tjera do marrin, se mori vulën e Partisë Demokratike, ka vula tjera që mund marri? Po sigurisht pra. Aty te rrugica e shpresës, poshtë balkonit të zotit Berisha, ka disa vulaxhi. Që dalin në studio dhe godasin Partinë Demokratike e konkretisht kryetarin e saj të Partisë Demokratike Euroatlantike Lul Zimbashën. Po e marrin me radhë. Po, po topalli, një lëvizje për topalli, Murrizi. Zotëri, dhe shumë të tjerë që kanë bërë parti politike në 2021-in e kanë dëmtuar Partinë Demokratike të Shqipërisë dhe së bashku me Trekanxhin e Vërmundës e kanë rrëmbyer karrikën e kryeministit zotit Lulzim Basha. Tani studio, këta që kanë një vulë në xhep dhe në gjykatë janë kryetar e një partie tjetër, dalin studio dhe godasin Partinë Demokratike dhe janë antar të Këshillit Kombëtar të Nën Kratës të Sali Berishës. Tani pra, kjo është arsyeja që Berisha kërkonte, u bën dëthire gjitha partive politike, që ato kanë nga i vullë. Ndërko, do doja të drejtojnë dhe teleshikuzve që në ndjekin, ata mund t'japin mendimin e tyre, mund të shkruajnë këtu ndritare televizion, mund komentojnë nga çdo vend i diasporës, të japin mendimin e tyre në ndritare televizion dhe për diskutimet çfarë po ndodh këtu në studio. Tre herë është ndryshuar data, 10, 12, më në fund është vendosur data 11, për të bërë protestën. Po pse u vendos? Sot është data 11, kur ka fillu qysh pargje samiti i NATO-s, që i kushtohet Ukrajinës, e fatmirësisht për mua që jam në studio, kryetari zoti Lulzim Basha i Demokratëve Euroatlantik, është zgjedhur me konsensus në Këshillin e Evropës, madje është bërë edhe një sesion i përshtatshëm në New York, për ngrirjen e aseteve ruse dhe dërgimin e tyre për Ukrainën. Pra, zoti Basha është përmarrësi i ngrirjes së aseteve ruse. Dhe tani sot është pra 75 vjetori i NATO, në kuadrin 75 vjetori të NATO së organizohu kësë samit dhe për Ukrajinën, sigurisht data 11. Këto janë video që nga vinë në këto moment, janë video të live. E Srebrenicës, që Serbia nuk e pranon, dhe Serbia pushtoj Bosnjën, tani thuj që lidhe kanë këto. Jo, do të themu në këto, vetëm doja të qikuaj një sekundë që fse i kemi me zë, këtu janë protestusit që thonë Rama ikë, këto janë thirjet, këto kemi disa pamje live Azgan, do e vazhdojmë për sëri djesje të shkëputa, por këta thonë se me ze Europë, Germany, Italy, do me jemi njësoj si Europa, thonë, stop tecin, thonë, për se kuptoj këte pankarë që qa duan të thonë, për nejse nuk ka problem, këto janë pamje që janë vinja, këto janë protestat. Po pra, këto janë protestat, pas si kjo është pjesëmarrja në mitingun e sotëm. Kjo është njësia numër 9 proteston, thënë. Po pra, kemi mundësin të shohim numër në njërzve, sepse ata kam thonë do përmbytet Tirana nga njërzit, do rëzohet i Tirana sot. Dhe me sa duke kam përseri pankartat me qëfar shikojë unë Free Berisha. Po pra, Free Berisha. Free Berisha e thashtë që në fillim. A e të qira që janë për të mashtruar demokratët, hajdeni se të rëzojmë Ramën, në fakt hajdeni të bëjmë presion drejtësisë për të liruar Berishën.